dhe pikrisht për gjithë këto situata të fundit do flasim me të ftuarit Luan Baçi, deputet i Partisë Demokratike. Faleminderit. Kënaqësi që të kam studio live. Vjen më pas me zotin Falbar Kadilli. Zoti Kadilli, faleminderit. Kënaqësi që të kam. Nuk e din nëse kam zotin Kadilli. Përshëndetje. Faleminderit zoti Kadilli. Kënaqësi. Fillimisht dua ta vijoj me ju zoti Baçi, urime për nën kryetarin e ri, zotin Bardhi dhe çfarë po ndodh? Pra kemi hyrë negociata me Partinë Socialiste. Kur ishte zoti Basha, negociata nuk quhet. Ndërsa ju mund ta lejoni vetes te? Urimet mund t'i bëje për të dy nën kryetarët se janë dy dhe zoti Bardhi dhe zoti Gjekmarkaj. Ndjes, po, edhe zoti Gjekmarkaj. Si duket ke dobësi për zotin Bardhi dhe vetëm ai të karën në sy. Jo, po nga që kam sens protagonizmi më të madh ndoshta, po që e ndoshta. Po edhe unë ju falenderoj për këtë urim. E shikoj që është i sinqert, jo vetëm për dy nën kryetarët, po dhe antarët e tjerë të kryesisë Partisë Demokratike të kooptuar në kryesi në bazë të rregullave të vendosur në statut me ndryshime statutore që u bën nga Këshilli Kombëtar me fuqinë dhe autoritetin që i dha Kuvendi Kombëtar i fundit i Partisë Demokratike. Parë në këtë vështrim e di që pyetjet do të jenë të shpeshta, ndoshta ndërhyrje, ndikimet, si kaluan, pse u kaluan, jo me votim, jo pa votim. Më lejoni t'ju them që kryesia e Partisë Demokratike, përveç antarëve të kryesisë që janë të zgjedhur me votën e Këshillit Kombëtar, ka dhe nga ata që janë të kooptuar për shkak të pozicioneve. Ju sjell si shembull tu kryetarin e forumit rinor të Partisë Demokratike, kryetarin e forumit të gruas të Partisë Demokratike që janë të pavotuar, por janë ex officio antar të kryesisë së Partisë Demokratike. Me ndryshimet e fundit që psoi statuti i Partisë Demokratike, parashikohet tashmë që edhe ata deputet që janë antar, që janë nën kryetar apo kryetar të komisioneve parlamentare, nën kryetar apo kryetar parlamenti sipas rastit, janë ex officio antar të kryesisë Partisë Demokratike. Nuk besoj se këtu ka një anashkalim, nuk besoj se këtu ka shkelje statuti, derisa statuti e bën këtë rregullim në nenet përkatëse, duke mos harruar tu që gjithë ta janë të zgjedhur, janë të provuar në vot, janë deputet të Parlamentit Shqipëris, janë deputet Partisë Demokratike, janë njërës të votuar dhe parë në këtë këndvështrim nuk besoj se ka absolutisht asnjë gjë të keqe që ky parashikim në statut. Pra nuk është problem që nuk u zgjodhën me vot. Pra demokratët nuk dhanë mendimin e tyre. Absolutisht, ashtu siç nuk është problem që ne si deputet për të qenë antar të Këshillit Kombëtar nuk votohemi, një pjesë votohet nga Kuvendi Kombëtar dhe zgjedh antar të Këshillit Kombëtar, deputetët me statut janë antar të Këshillit Kombëtar ex officio.